Gratë në Afganistan mund të vazhdojnë studimet universitare, por vetëm nëse ndahen nga burrat dhe veshin fustane të detyrueshme të plot islamik, sipas vendimit më të fundit të qeverisë së re talibane. Ministri në detyrë i arsimit, Abdul Hakani, tha se kishte disa mënyra për t'i plotësuar këto kritere. Universitetet duhet të kenë aftësinë për të pasur ndërtesa të ndara. Zgjidhja e parë është që duhet të ketë vende të ndara, ku djemt mund të ndahen nga vajzat, u tha i gazetarve në një konferencë shtypi. Zgjidhja e dytë, duhet të jetë mësimi në turne të ndryshme për vajzat dhe djemt, shtoi ai. Hakani nuk specifikoi nëse gratë do duhet të mbulonin fytyrën ndërsa ishin në klasë, por ai tha se disa kurse duhet të rishikohen gjithashtu, duke nënkuptuar ndryshimin e kurrikulave në sistemin arsimor afgan. Talibanët tashmë i kanë ndaluar gratë nga sportet, ndërsa kanë dhënë urdhër që muzika të mos inkurajohet. Gratë në Universitetin e Kabulit u zotuan të dielën për angazhimin e tyre ndaj politikave të talibanëve. Mbi ndarjen gjinore në klasë, duke mbuluar nga koka deri te këmbët, të veshura me një vello me fytyrë të plotë dhe duke valvitur flamujt e bardhë të qeverisë së re, rregullat e reja simbolizojnë një ndryshim nga praktikat e pranuara para marrjes në kontroll të talibanëve. Universitetet u bashkuan me burra dhe gra që studionin krah për krah dhe studentet femra nuk duhej t'i bindeshin një kodi të veshjes.